Kjo është faza e? Kjo është faza e dytë, që përfshin pjesën nga kura me shkall, dhe të themi, deri te kura e sheqit. Pa. Në gjuhën popullore. Është afërsisht rreth 2.2 km e gjithë gjatësia e lumit që po rehabilitohet. Edhe në këtë segment projekti është i njëjtë siç është bërë faza e parë, ajo që u bë në qendër të qytetit, ku është bërë betonimi i shtratit të lumit, veshja me gur e skakpateve. Ka dy shëditore, një shëditore në këtë nivelin që jemi ne këtu, që është 2 metra e gjysmë, ka dhe shëditoren e madhe pastaj, që varion nga 3 deri në 5 metra e gjerë, sipas situatës që na krijohet edhe raport me ndërtimet. Ka ndriçim, ka gjelbrim, pra është një projekt i plotë, dhe atje u kemi pas mundësi, kemi krijuar, dhe kemi edhe disa xhepa të gjelbër, me stola dhe me lodra për fëmijë për t'i bërë sa më kreative për gjitha moshat. Që përveç kësaj, në gjithë gjatësinë, këtu kalon edhe një linjë e kanalizimeve të ujrave të zeza. Pra në moment që përfundon kjo, nuk do të ketë më asnjë lloj shkarkimi në gjanicë të ujrave të zeza të gjithë këtyre zonave të planuara që janë këtu. Sepse pjesa më e vështirë ka përfunduar, pra është bërë betonimi i shtratit, tani siç duket po punohet me murin e gurit. Po, shumë mirë. Po, kjo është dhe pjesa më e vështirë që ne vërgum. Si keni qenë? Si po shkon? Mirë. Po, vazhdojmë. Si do të aksion të shfrytëzojmë këto ditët dhe... E, do të shfrytëzojmë të kohën e mirë. Po. Sepse ne duam që... Që të dalim si për ujtit, pa, që... niveli... Durata për Krishtlindje, për qytetin e Fierit duhet jetë përfundimi i fazës dytë të... Ja, jo lidhja atje për shembull, ajo do sistemohet apo? Po, po. Urat e shtëpive nuk janë sistemuar akoma. Po, është bërë paktën kolektori kryesor ka mbaruar, por tani do pas të mbarojë murin e gurit, do vazhdojmë pastaj me futjen e gjitha urave të shtëpive. Pra praktikisht ne këtu nuk do kemi më ura të zeza nga të gjitha këto shtëpi. Kalon poshtë nesh është shtri kolektori. A është pusetë, se po shohim pusetën. Ka përfunduar kolektori kryesor, do vazhdojmë me futjen e urave të shtëpive të gjithë banesave që janë. Pra nuk do kemi në këtë pjesë në Gjanis, nuk do kemi më urat zeza të shtëpia aty. Shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Këtu është edhe pozicioni urës së re që po ndërtohet, kemi për pilotat, kemi për shqiptarët, ndërkohë po përgatisim dhe hekurin për të vazhduar. Këtu do jetë, a? Ja, atje pas ka vaçin, kam një. Pilotat kanë përfunduar, a? Po, pilotat kanë përfunduar. Tani praktikisht këtu do jetë ura, a? Po, janë edhe pilotat, e shikojnë edhe këtu. Dhe këtu pastaj ne ecim me rrugë, më vonë. Po, këtu lidhemi dhe dalim atje ku Peshara që i themi. Dhe në bulevard kryesor, aty është bulevardi kryesor që kalon dhe dalim mua aty. Edhe lidhen këtu, në fakt ka qenë një ur nga këto të ushtris, ur Beili. Pasarela e bërë që në 92-shin, 93-shin. Tani meraku im është kjo pjesa duhet se duhet super cilësi. Kjo pjesa e në kuptimin që të qëndroj viteve. Se... Po, po. Është skarpata një metrë e gjysëm. Jo, flasë për pjesën e kësaj me gurë. Ajo me gurë, atë, ajo, ja kam thënë që ditë në parë, në vedhe me këtë s'ka shaka. E para herë duhet edhe estetike, se fjerakët këtu do dalin, plutëm, do dalin dhe ecin e para. Po, më shumë se kaq duhet që tjetë e fort, nga aspekti i strukturës, që të mos hyjë ujë, se ujë, dhe zjarri janë dy gjërat që uj po, po shteti patjetër ai është. Ë, dhe prandaj meraku jonë është që shteti dhe çdo që ndark e hedhur këtu duhet të jetë punë serioze. Pra, po hyri, tash i kthemi ke uji. Po hyri uji edhe çau, ai ta çon në fund. Bëj çat dushti këtu dhe pastaj na shkon gjithë kjo punë. Përjetuese na që kemi qenë edhe dhe inxhinierët ose ata që kanë projektuar rrugën, arkitektët, jo pa qëllim kanë parashikuar këtë intensitet me gur, pikërisht për të qëndruar viteve, sepse ajo edhe për syrin e njerëzve, nuk mund të bëjmë veshje me beton, qoftë rrezet e diellit, qoftë edhe do ta çanin, po fatjetër. Edhe uji pastaj do ta hidhet në tokë. Kjo është gjë që jo, kjo ka një ndryshim nga faza e parë.
sepse atje edhe skarpatet kanë qenë me beton. Po pra, sa këtu gjykua që të bëhen me gurë edhe për ta sjellë çik. Po. Je çik më misore dhe me ambientin e lëshuar. Jo, prandaj u bë edhe ky ndryshim këtë pjesë. Është edhe më bukur në gurë faktikisht. Patjetër, patjetër. Po kërkon më shumë punë. Është pak më vështirë në realizim, por është natyrale. Po.